u deshen po thuaj se 4 dit numëri me vota të pandalura një fushat të jetë agresive për të quar në kurorzimin e Joe Biden si presidenti 26 i shteteve të bashkuara. Me 20 votat elektorale të Pensilvanis, Biden tani ka një total prej 284 votash elektorale nga 270 që i nevojitëshin për të marrë shtëpin e bardhë, ndërko që kundështar i ti Donald Trump ka marrë 214. Ndërko që në mesajin e ti të parë pas shpalis e fitores, Biden u shprej lumëtur, po theksoj se ata mund të ndeshnit shumë dhe shtirësi. Jam inderuar që më keni zjedhër mua për të u dhehequr vendin, shtetin ton të mrekulueshëm. Puna për paranesh do tjetë e vështirë, por unë ju premtoj këtë. Unë do t'jem një president për të gjithë Amerikanët, pavarësisht nëse ju keni votuar për mua për jo, do t'arruaj besimin që më keni dhanë. Pas fitore se ti, mira qytetarë mblodhen në sheshet e qyteteve për të festuar në disa dhe në të tjera si Capitol Hill apo Pensilvani për të protestuar. A do të marrë dhe tyre në janar në pritje të vendimeve pas padive të paralajmuruar nga skuadra e Trump, të cila do të nisin nga e hëna. Biden do të futet në historinë e shteteve të bashkuara si presidenti mëj vjetër i cili mori këtë postë në moshën 77 vjeqare. Para se të bëj kandidat për presidenti demokratve, Biden shërbiu si zëvëndës president gjatë presidencës e Barack Obamas. Ajo është gjithashtu senatori më jetë gjatë i Delaware. Gja gjithë fushatës e ti, Biden ka argumentuar se shpirti i kombit është në rezik dhe ka premtuar se a i do të shëroj një vend të shkatruar nga presidenca e Trump.